Dikush për mbrojtjen e automjetit nga gërvishjet e dikush tjetër për të dizajnuar atë sipas karakterit të tij. Sidoqoftë, kërkesa për veshjen e makinave ka ardhur gjithnjë e në rritje. Ky lloj i publicitetit që shërben për të bërë të dukshëm mesazhin tuaj, zakonisht po preferohet nga të rinjet. Arbresh.info ju sjell historien e veshjes së makinave. Ferdi Miftari, i cili me vite të tëra merret me këtë punë, në një intervistë të dhënë për Arbresh.info zbulon detajet e veshjes së makinave. Ne si kompani mirë me disa veprimtari, këtu në këtë repart ku jemi është sektori i foljeve, ku bëhet veshja e veturave përmes foljeve, ndërsa në anën tjetër të objektit i kemi karoserinë dhe kontrollin teknik të veturave. Veshja bëhet parafërsisht që 8 vite, do të thotë të parë jemi në Kosovë që kemi fillu, ndërsa veprimtari tjera janë më të hershme, do të thotë është trashëgimi prej familjes, më shumë se 40 vite provoj. Prej vitit në vit është dukshëm interesimi më i madh në rritje, për shkak se ka shumë arsye pse mu bë vetura folje, është dorëzimi i saj brenda 2 dite, pastaj ndryshimi, do të thotë heqja foljes për disa orë, kthimi në gjendjen e mëparshme, edhe mbrojtja e ngjyrës originale të veturave, do thotë janë shumë arsye ka pse duhet mund vesh një veturë me folje. Edhe hiç më pak nëse veshët në një vend ku jepet garancioni, do thotë ne të paktën mundohemi me qenë me garancion sikur po them shtetet evropiane, por diçka më afër tyre. Ai matutje tregon edhe grup mosha të cilët e preferojnë veshjen e automjetit. Është një moshë të caktuar e qytetarëve që e preferojnë foljen, do thotë më shumë rinia e preferon, jo të edhe prind tanë, për shumë më të moshuarit. Ka arsye shumë, njërën nga ato është në mbrojtje e ngjyrës, dikush tjetër i bohët bajat, do thotë ngjyra e vjetër që e ka lybë me bo një ndryshim, edhe në këtë ras mundet më rionë të foljes. Miftari na tregon se çka duhet të kemi kujdes pas veshjes së automjetit. Garancioni jonë është 3 vjeçar, në Evropë këtë garancioni është 5 deri në 7 vite, po në kushtet e Kosovës ose në kushtet e Ballkanit ne kemi caktuar që 3 vjet është ideale për me pas një veshje, për me pas një efekt në veshje. Para se të vishet në vetura duhet kemi kujdes ose duhet të jetë makina të paktën të jetë e pastër, jo e aksidentuar, në mënyrë që të ketë kuptim edhe folja. Procesi pas veshjes makinës, klienti duhet ketë kujdes kryesisht në autolarje. Në autolarje, gjatë presionit të autolarjes, mund të shkaktojë dëme të madhe të folje. Ferdi Miftari tregon llojet e veshjes së automjeteve. Veshja e veturave zakonisht bëhet, do thotë, në disa forma. Ka klient që kërkon vetëm të bëj veshje pjesërisht, në këtë rast kulmin, pasqyrën ose diçka tjetër, ndonjë detaj. Pastaj veshjet e jashtme, sikur para jush e kemi këtu këtë modelin Q8, që klienti ka preferuar një ngjyrë që ka emrin satin pearl white, është e bardhë, matë, po me efekte perle. Veshja e kësaj makine është bërë vetëm nga jashtë, ka klient që kërkon me bërë dhe mrenë, kur të hapën dyrë. Ndërkaq, sa i përket dokumentacionit që duhet të ndryshoni, Ferdi Miftari ju sjell detajet. Po, do thotë, nëse veturës i bëhet një ndryshim i ngjyrës, jo nëse llogaritën prej të bardhës vizllime të bardhën matë, nuk ka nevojë ndryshim dokumentacioni, por nëse shkohet në një kontrast të ngjyrës, pasi ta përfundojnë në makinën, klienti orientohet në qendrën e automjetëve të Kosovës, në çak në homologim, në gjuhën tonë tjetër. Aty bëhet një pagesë për 50 euro, lëshohet një vërtetim, pastaj me vërtetimin e duhur shkohet në qendrën e regjistrimit të veturave në komunën të cilën i takojnë. Nëse nuk gaboj, paguhet edhe një 10 euro për ndrim libreze. E nëse thoni se veshja e automjetit mund t'ju dëmtojë ngjyrën originale të veturës suaj, Ferdi Miftari ka një përgjigje për këtë. Vërtet, por jo asnjëherë ngjyrën originale. Ngjyra e dytë, nëse vetura është ngjyrosur për së dyti ose pjesërisht për së dyti, të gjitha ato pjesë që janë të ngjyrosura për së dyti mund të kenë ndonjë problem, por ndryshe ngjyra originale e veturës asnjëherë nuk dëmtohet me folje.